Ekstradohet nga Spanja porositësi atentateve në Vlorë, 47 vjeçari Leonard Luzi organizoi planin për vrasjen e Ines Hajrullaj dhe Ervis Matodashajt. Zjarri përfshin fushën e mbetjeve në Elbasan, rreth e tymit pushtojnë lagjet e qytetit, banorët të alarmuar, rasti përsëritur, ndotja e madhe po na helmon. Seri Berisha optimist pas zgjedhjes së Donald Trump, presidenti i Shteteve të Bashkuara, thotë se opozita do të triumfojë, akuzon e Tiranën se po blen vota. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. I shpallur në kërkim si porositësi atentatit ndaj njërit prej të fortëve të Vlorës, 47 vjeçari Leonard Luzi mbërriti në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, pasi u ekstradua nga Spanja. Luzi organizoi planin për eliminimin e Ines Hajrullës dhe Ervis Matodashajt në qytetin e Vlorës, ndërsa dyshohet i përfshirë edhe në ngjarje të tjera të rënda. Leonard Luzi, akuzuar se ka porositur vrasjen e Ervis Matodashajt dhe Ines Hajrullës, u ekstradua nga Spanja. 47 vjeçari nga Vlora u dorëzua në masa të rrepta sigurie tek autoritetet shqiptare, pasi ishte vënë në pranga në korrik të këtij viti në Spanjë. Leonard Luzi, i njohur ndryshe edhe me emrin Leonard Seino, u arrestua nga policia në Madrid thuajse një vit pasi kishte planifikuar atentatin ndaj Hajrullës dhe Matodashajt për të marrë hak për vrasjen e kushëririt të tij. Ai kishte urdhëruar Amarildo Nicollin në gusht të vitit 2023 që të ekzekutonte Ervis Matodashajn dhe të fortin e Vlorës, Ines Hajrullan. Ervis Matodashaj është një nga personat e akuzuar për vrasjen e Rigert Zeinos, kushëri i Leonard Luzit, ngjarje ndodhur në vitin 2013. Vrasja e tyre në shenjë hakmarrjeje u parandalua pasi policia arrestoi në gusht të vitit 2023 Amarildo Nicollin me pistolet gati përqitje. Fusha e mbetjeve pranë inceneratorit të Elbasanit është përfshirë nga zjarri, duke bërë që lagjet e qytetit të mbulohen nga tymi. Zjarfikësit janë përpjekur të vënë situatën nën kontroll, ndërsa banorët kanë bërë thirrje për ndërhyrje urgjente, pasi sipas tyre ndotja është në nivele alarmante. Mëngjesin e kësaj të shtunë, qyteti Elbasanit është zgjuar i mbuluar nga tymi, që prej orëve të para fusha e mbetjeve pranë inceneratorit të Elbasanit është përfshirë nga flakët, të cilat janë përhapur në një sipërfaqe të konsiderueshme. Zjarri ka vijuar për disa orë, ndonse efektivët dhe 5000 zjarfikës të Elbasanit janë përpjekur të izolojnë vatrën. Tymi dhe era e rëndë nga djegja e mbeturinave janë shpërndarë në lagjet e qytetit, duke krijuar një shqetësim të madh për banorët. Ata shprehen të shqetësuar pasi ky nuk është rasti i parë që fusha e mbetjeve përfshihet nga flakët dhe shkakton ndotje të lartë. Sa të themi ne, ai problem që shikoj tash nuk dihet për jashtë. Ne jemi të tërë në sekret, por çfarë do bëjmë? Tash ajo kur është rrezikshme për fëmijën, dhe për mua, dhe për ty, dhe për të gjithë. Ajo atje do na prish punën e vetaj kur ka një djegje si punë sosh për shkak të. Ajo vazhdon gjithmonë po i saj. Çfarë mos është bërë? Çfarë mos është bërë? Shikoj. Ka 3 vjet pas ka pasur kanalin ai kërtare. Prej kohësh inceneratori Elbasanit ka ndërprer procesin e përpunimit dhe djegjes së mbeturinave, duke bërë që fusha e prehrave të mbushet tej mase. Ky landfill është përfshirë nga flakët disa herë gjatë 2 viteve të fundit dhe për shuarjen e zjarreve janë angazhuar zjarfikësit, emergjencat dhe forcat e ushtrisë. Deputetë e opozitës italiane vizituan këtë të shtunë kampin e Gjadrit. Ata akuzuan qeverinë Meloni për shpërdorimin e miliona eurove të taksave të qytetarëve dhe thanë se kushtet për emigrantët janë shumë të vështira. Vetëm një ditë pas ardhjes së 6 emigrantëve në kampin e Gjadrit, kanë mbërritur në Lezhë 3 deputetë të opozitës italiane. Ata kanë parë nga afër funksionimin e kampit. Alfonso Colucci, i lëvizjes 5 yjet, e krahasoi ambientin me një burg, ndërsa akuzoi qeverin Meloni për shpërdorim të taksave të qytetarëve italianë. Ma oggi pomeriggio confido che questo sarà possibile,
Këtu të duket sikur je jashtë humanizmit, të mendosh që këto struktura do kushtojnë 800 milion euro në 5 vite, shto dhe kostat e mirëmbajtjes dhe 9 milion euro vetëm për transportin. Për këtë, të vjen keq. Taksat e italianëve po harxhohen dhe nuk po investohen në Itali, për shërbimin e sigurisë në vend, për qytetarët e Italisë. Të vjen keq vërtet sepse këtu të duket më shumë si një mbajtje në burg e këtyre personave, sepse ju kujtoj që e thot edhe protokolli shqiptar që këta persona nuk mund të dalin. Pra, kemi një formë të rënd të mbajtjes së tyre të mbyllur. Qeveria Meloni hedh paratë e italianëve nga dritarja. Nga ana tjetër, deputetja Rachele Scarpa e Partisë Demokratike u shpreh se një nga emigrantët u kthye mbrapsht për shkak se u konstatua që vuante nga shëndeti mendor. Breve aggiornamento dall'interno al momento. Zbuluam nacionalitetin dhe gjendjen e personit që dje u kthye sërish në Itali dhe bëhet fjalë për një egjiptian. Kishte probleme psikiatrike dhe u kthye mbrapsht. Këtu pyesim se si ishte e pamundur të mos vijë re kjo gjë gjatë procesit të verifikimit para se të hipte në anije. Të premten me anijen Libra erdhën 8 emigrant, por pas verifikimeve në qendrën e Shëngjinit u kthyen pas 2 prej tyre. Zgjedhja e Donald Trump si presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës e ka bërë optimist opozitën. Lideri i saj Sali Berisha shprehet i bindur se do të vinë në pushtet pranverën e ardhshme, edhe pse sipas tij Partia Socialiste ka nisur blerjen e votave. Nga apartamenti ku qëndron prej muajsh i ngujuar në arrest shtëpie, kryetari të Partisë Demokratike Sali Berisha i rikthehet shpresa se pas triumfit të Donald Trump në SBA, fitoria do të vijë edhe për opozitën në Shqipëri. Nuk mohohet se rikthimi i presidentit Donald Trump në shtëpinë e bardhë shënon një fitore të madhe për vlerat konservatore. Në Shtetet Bashkuara, por dyherë më shumë shqiptar, opozita shqiptare, sepse këto vite, kjo opozit u përball, jo vetëm me narkoshtetin e vetëm dhe të parë në Europë, por për fat të keq u përball me grushtin e shtetit të organizuar, kundër saj, nga si forcë konservatore, nga e majta amerikane, nga George Soros dhe qendrat që ai ndikonte, lobonte. Gjatë bashkëbisedimit në rrjetet sociale, Sali Berisha u ndal edhe te vota e diasporës, ku sërish nuk është se u akuza drejt qeverisë. Sepse me vinë sinjale se kanë filluar blerjen e votës nga qytani dhe ftoj shqiptarët ta evidentojnë të akt dhe ta denoncojnë qoftë në komunitetin ku janë, qoftë në Shqipëri, sepse e them prap, Edi Rama nuk do mund të lërë mjetë pa përdor për të siguruar mandatin. Lideri i opozitës i bëri sërish thirrje demokratëve për mosbindje civile. Sot duhet të ngrihet përsëri në nivel më të lartë se që jemi për mbrojtjen e tyre, triumfin e tyre në Shqipëri, sepse në qoftë se pranoria e Sorosit mori një goditje fatale në Shtetet Bashkuara, ajo qëndron në këmbë me të gjithë dhëmbët dhe fuqit në Shqipëri. Unë kam besim se në mosbindja civile e rruga më e sigurt dhe e vetme fitimtare në betejnë kundra saj. Sali Berisha premton rrog minimale 500 euro nëse Partia Demokratike vjen në pushtet nga zgjedhjet e pranverës së ardhshme. Erjon Velia i zhvilloi një bashkëbisedim me të rinjtë e Akademisë Politike të Partisë Socialiste. Duke u përgjigjur kundërshtarëve politik, kryebashkiaku i Tiranës tha se kush bën punë të mirë lë gjurmë në qytet dhe i shërben komunitetit. Gjatë një takimi me të rinjtë që janë pjesë e Akademisë Politike të Partisë Socialiste, kryebashkiaku Erjon Velia i tregoi për ndryshimet që janë bërë në kryeqytet gjatë këtyre viteve. Vitin tjetër ne do jemi kryeqyteti me zetar i kulturës bashkë me Aleksandrinë. Dhe guvernatori Aleksandrisë në fakt është
puna që kishte bërë e fundit ishte admirali i gjithë flotës e Egjiptit. Kjo thotë të detit kuq, gjithë historitë e botës arabe, të Mesdheut. Edhe tha, mendova që puna me ushtrin ta ishte e vështirë, puna me bashkinë që ka më e vështirë. Sipas Veliajt, njerëzit do të mbahen mend nga qytetarët për punët e mira që bëjnë. Njerëzit kanë peshë, dhe një njeri që bën një punë të mirë, që lën një gjurmë, që lën një emër, që lën një reputacion, e bën këtë jo vetëm për veten e vet, por e bën për gjithë komunitetin, e për gjithë popullin që përfaqëson. Erion Veliaj e përshkroi punën si kryebashkiak si një ndër më sfiduese dhe më të bukurat, fal takimeve të përditshme me njerëzit. Zëvendës Kryeministri Aballuku dhe Ministri Brendshëm Hoxha i vendosën ultimatum prefektëve për marrjen e masave në përballimin e fatkeqësive natyrore. Nisur nga situata e viteve të kaluara, u kërkuar rishikimi i planit për emergjencat civile në çdo qark. Me afrimin e dimrit, qeveria kërkon nga prefektët e 12 qarqeve në vend që të marrin masa për të përballuar çdo situatë si pasojë moti të keq. Do të kërkohet dhe një plan i mirë, eficient për përballimin e të gjithë problematikave që mund të vinë me shirat e vjeshtës apo edhe me ngricat gjatë dimrit. Nevojitet pa humbur kohë, riorganizimi i Komisionit të Mbrojtjes Civile në qark për një bashkëpunim dhe koordinim të mirë ndërmjet strukturave. Përdetësimi i planeve të emergjencave civile me ndryshimet e ndodhura, si në aspektin e ndryshimit strukturave që vepëjnë në qark, ashtu dhe në aspektin e rrisjeve të shtuara. Përdetësimi i kontakteve dhe rritjes së komunikimit për të bërë lajmërimin e hershëm funksional. Sensibilizimi i komunitetit për të përgatitur për vështirësitë e sezonit dimror. Në një tryezë diskutimi në Fier, Ministrja e Infrastrukturës Belinda Balluku kërkoi nga prefektët të rishikojnë planet ekzistuese që lidhen me emergjencat civile. Ndryshimet klimatike tashmë nuk po kushtojnë askënd. Të gjithë njësitë, të gjithë prefekturat duhet që të rifreskojnë planin e masave. Duhet ketë një angazhim maksimal dhe koordinim me emergjencat civil. Çdo qark, sipas qeverisë, duhet të ketë në terren makineri dhe forca të shtuara gjatë sezonit të dimrit. Një aksident i rëndë është shënuar para ditën e kësaj të shtune në rrugën e Kombit. Ngjarja ka ndodhur në segmentin Milot Rrëshen në afërsi të urës me Harqe. Dy automjete, një Forestrat dhe një autovetur janë përplasur me njëri tjetrin. Si pasoj, 6 persona kanë mbetur të plagosur, me styre 4 gratë të cilat ndodheshin në autovetur. Si pas informacioneve paraprake, të plagosurat po udhëtonin nga Kosova. Si të shihet edhe nga pamjet, përplasja e mjet dhe kokë më kokë ka qënë e fort. Shkak e aksidentit të shojë të jetë bërë shpejtësia e lartë dhe parakalimi i gabuar. Mjekët shprehin shqetësimin për rritjen e numrit të fëmijëve të prekur nga çrregullimet e spektrit autik. Sipas specialistëve, shkaqet kryesore për shtimin e rasteve lidhen me faktorët genetik. Numri fëmijëve me autizëm po shtohet, e ndërkohë sfida e rritjes së tyre bëhet gjithmonë e më e vështirë për prindrit. Diagnostifikimi i autizmit bëhet që në moshën 2 deri në 3 vjeçare, por ka simptoma që mund të shfaqen edhe më herët sipas specialistëve. Pjesa kryesore që prindërit shohin është mungesa e zhvillimit gjuhësor, pra mungesa e fjalëve tek fëmia, duke qenë diçka më e dukshme pjesa e folurit, por një sy kritik një specialist arrin të shikoj edhe vështirësitë të tjera që fëmia has, si në zhvillimin e sjelljes, si në pjesën motorike. Aurora Lushej, logopede, shprehet se janë disa faktorë që ndikojnë në shfaqjen e këtij çrregullimi tek fëmijët. Faktori kryesor është gjenetika. Mbazë të studimeve që janë bërë, janë zbuluar 7 gene që kanë lidhje me shfaqjen e këtij çrregullimi dhe padyshim edhe faktorët ambiental, siç është ndotja që përmendëm më parë, është ndotja ambientale, ekspozimi para metaleve të rënda, ushqime që janë të modifikuar gjenetikisht, vjetë re edhe një rritje konsiderueshme e fëmijëve e rasteve të fëmijëve me autizëm tek prindërit që kanë moshë të vjetër, por edhe tek prindërit që kanë një diferencë të konsiderueshme të moshës ndërmjet tyre. Autizmi është një çrregullim neurozhvillimor që prek mënyrën se si fëmia sillet apo komunikon. 1 në 68 fëmijë janë të prekur nga çrregullimi i autizmit në vendin tonë.
Jahti i ri Pardo 43 u prezantua në një event të veçantë në Tiranë nga Timone Yacht, CEO i kompanisë Luigi Gambelli, ca sesionohet rritje e tregut të nautikës në Shqipëri. Wow! Eccola qua! Eventi Luxury Yachting Night, organizuar nga grupi Timone Yachts, u mbajt mbrëmjen e kësaj të premte në Tiranë, teksa shënoi një numër të lartë pjesëmarrësish, të cilët për disa orë në sheshin Italia shijuan magjinë e këtij show të industrisë së nautikës. Qëllimi i eventit ishte promovimi i brendit luksos dhe shumë të njohur të jateve Pardo 43, i cili dallohet për nga komoditeti dhe luksi i tij, si nga ambientet e brendshme, por ashtu edhe nga pamja e jashtme. Zoti Luigi Gambelli, CEO i grupit italian i cili tashmë prezent edhe në Shqipëri, Timone Yachts, u shpreh edhe një herë mjaft besim plot se nëpërmjet zgjerimit të aktivitetit të industrisë nautikës, edhe në vendin ton do të arritë të zhvillojë një model të ri suksesi në një treg ambicioz dhe dinamik. Jemi këtu në Tiranë në sheshin Italia, teksa kemi bërë sonte edhe prezantimin e zyrës son më të re Timone Yacht, e dyta pas asaj në Marina Auricum, në bashkëpunim me grupin Concord Investment, tek të cilët kam gjetur një partner të besuar duke garantuar një sukses të aktivitetit tim në këtë treg të ri. Kjo shërben për zhvidimin e një tregu të ri në industrinë e nautikës, pasi me prezencën tonë në Shqipëri e gërshetuar kjo me eksperiencën tonë në Itali, ne kërkojmë që së bashku me partnerët tanë të grupit Concord Investment të implementojmë modelin e suksesit edhe në një vend kaq dinamik dhe atraktiv për turizmin, siç është edhe aktualisht Shqipëria. Aldi Buzaxhiu, CEO i Albania Yacht, tregon se Shqipëria ka një të ardhme dhe duhet besuar në potencialet e saj. Ne ofrojmë një flotë të gjerë në çarterimin e jateve, që është përshtatur, po themi, për çdo nevojë që të ftuarit të ankanë. Ishte gjaja e dur që mos të ndaloja së besuari në këtë industri, sepse fakti që Timone sot është këtu me ne dhe investon në Shqipëri do të thotë që Shqipëria ka një të ardhme edhe duhet të besojmë turizmin dhe në Shqipërinë dhe në vendin e bukur që ne kemi. Luigi Gambelli gjithashtu thekson se çdo ditë Timone Yachts është duke zgjeruar aktivitetin e saj, duke synuar që klientëve t'u ofrohet shërbimi i duhur. Objektivat për të ardhmen janë të përkujdesemi që jahtet tona të ofrojnë standarde të larta luksi dhe të prezantojmë ato në marinat e Shqipërisë me qëllim frekuentimin e tyre në periudha sa më të gjata. Çdo ditë jemi duke zgjeruar aktivitetin ton. Kjo fal edhe partneritetit që kemi me Marina Auricum dhe grupin Concord Investment. Klientët vendas apo të huaj duhet të zgjedhin shërbimin dhe Timone Yacht, sepse në politikën ton nuk është qëllimi vetëm të shesim një yacht të caktuar, por më së shumti t'i ofrojmë zgjidhjen e duhur klientëve tan. Kjo mbrëmje gala u karakterizua nga momente mjaft pozitive për sa i përket nivelit që përçoi tek pjesëmarrësit, teksa më pas mundun të vizitojnë edhe yachtin ekspozuar në sheshin Italia në Tiranë. Piktor të njohur të peisazhit janë bërë bashk në një ekspozit në Mali. Krijimet e frymzuara nga bukuritë e natyrës së zonës janë prezantuar publikut. Në qytetin e Maliqit është hapur një ekspozitë e veçantë dedikuar peisazhit, ku disa prej piktorëve më të njohur kanë paraqitur punimet e tyre. Ekspozita ka tërhequr vëmendjen e dashamirësve të artit, të cilët kanë admiruar interpretimet unike të natyrës dhe mjedisit përreth. Vjeshta të sjell një kënaqësi të gjithë krijuesve zakonisht, vjeshta me ato ngjyrat e koloritin e saj të gjithanshëm, e përfshin gjithë krijuesit, edhe muzikantin, edhe piktorin. Ertan Kaja, i cili eksperimenton shpesh me dritën dhe hijet, thekson rëndësinë e lidhjes emocionale me natyrën. Kam parë një vjeshtë të pavarur, kam qenë edhe në koloninë e Ersekës, nga atje vi këtu në koloninë e Maliqit. Ishte një vjeshtë që rrallë e gjenë ndër vjeshtat e tjera. Ndërsa Aleksandr Ledhi, i cili ka fituar vlerësim për përdorimin e ngjyrave të forta, shprehet. Ne jemi piktor plenerist edhe jemi të drejtë për drejtë me natyrën, marrim emocionet e natyrës dhe jedhim të lajo. Kjo është misioni jonë. Ndërkohë, si thua, kjo është një gjurmë, nga është histori, piktura ngel aty dhe
ndoshta peizazhi dhe ndryshon një ditë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për 3 ditë, duke ofruar një mundësi për të gjithë ata që duan të shijojnë artin e peizazhit dhe të reflektojnë mbi bukuritë e natyrës. Kjo ishte gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.